Ndryshe nga drejtori i spitalit Udarjolli mendon drejtori Osill Skanalzimi në Shkodër, Mark Mulla. Sipas tij, kolektorët kanë funksionuar dhe nuk janë bllokuar, duke dhënë poshtë pretendimet e drejtores se përmbydja në spital erdhi për shkak të problemit me kolektorët. Realisht dje ka pas një rrebesh në qytetin e Shkodrës rreth 2 orë ose eksaktësisht 1 orë 45 minuta, i shoqëruar edhe me stuhit forta edhe me breshër. Dhe sasia e rreshjeve që kanë radhjen gjatë këtij intervali kohor ka qenë sa për një periudhë 24 orëshe. Gjë për cilën nuk është faji i kolektorëve, kolektorët janë të pastruar dhe funksionojnë më së miri. Kjo tregoi edhe që mas pushimit të rreshjeve për një gjysor qyteti ishte i thatë. Megjithatë, duhet falënderoj gjithë kolektemi, drejtorat e drejtorive, departamenteve dhe stafin e punojësve që në atë periudhë rrebeshit dhe shiut kanë qenë pothuajse në gjithë rrugët e qytetit. Kolektorët kanë qenë bosh për drejtori Molla dhe jo të bllokuar. Me hapjen e pusetave, uji në disa pika të caktuara u largua më shumë. Sipas drejtorit Molla, kanalizimet funksionojnë normalisht edhe pranë spitalit të Shkodrës, duke patur një shndrim krejt tjetër nga drejtoria e spitalit e cila fajsoi bllokimin e kolektorëve. Po i hapen pusetat për një Kjo tregon që pra kolektorët janë në funksion dhe kanë qenë bosh, se rrebeshi ka ardhur si fuqishëm sa ka përfshirë rrugët dhe trotuarët, siç keni kanë edhe prezant me kronikat uja, dhe duke hap pusetat, qoftë kanalizimet ujërave të bardha, që janë ujërat e shiut, qoftë edhe të ujërave të ndotura, ishte mundësia për me largu në pikat saktume ma shpejt ujin. Kanalizimet e infrastruktura, kanalizimet funksionën normalisht edhe aty. Ma gjatë, unë jam kompetent për dhënë intervista dhe i drejtoj në stafit teknik të spitalit rajonal. Në situatën një ditë më parë të rreshjeve dhe dendurat të shiut në spitalin e Shkodrës, ndërmarrja e ujësjellësit dha një ndihmë duke mundësuar largimin e ujit pas përmbydjes në repartin e imazhërisë dhe fizioterapisë.